Gjithashtu prej mashtrimeve dhe kurtheve të shejtanit që i përdorën ndaj nxënësave të diturisë, është se disa nxënësa të diturisë shumë folin për hoxhallart, për dietart dhe duke menduar se ato janë në atë lëndën e xherhit të adilit që e përmendëm, duke janë lavdrata dhe kritika, mirë po për fat keq, ato janë shumë larg asaj. Saqë për shembull njëri thotë jo ka gabu filan meselen Sheh Ibn Bazi, filan meselen ka gabu Sheh Ibn Uthejmini, filan meselen ka gabu Sheh Albani, e kështu me radhë Hoxha Abdulkader Arnauti ka gabu filan meselen, edhe ndonjëherë ndoshta e te i kalojnë kufijtë e islamit, kufijtë e moralit, për shembull merren me punë private të tij, me punët e nderit të tij, me punët e familjes të tij, të fëmijëve të tij e kështu me radhë. Këtë duke me ndu se janë të umarë me lavdrata dhe kritikë. Atë një, a duke harru se ato kanë hinë gibet, duke harru se ato kanë hinë duke umarë me këtë mëkat të madhë, me këtë gjunat të madhë, edhe duke i përgoju dietarët e umetit, duke i përgoju dietarët që mundet, o shumë normal me posë gjithë kush gabime, se gjithë janë njerëzi, mirë po nuk ka nevoj një gabim të vogël, apo një qështje të vogël që është shumë nërmale me gabu qdo kush, me zmadhu qatë shumë edhe me hub kohën qatë shumë, duke u marrë vetëm me qëto gabimet e djetarë, e dënjanit për djetarëve me alon 100 apo me mija të mira, me alon shumë vepra të mira, shumë pun të mira anësh, duke u marrë me qatë gabim shumë të vogël. Atë gabim të vogël lene anësh, mere ato pun të mira edhe hecë për para.